we're really happy that you came and pay us a visit. So Azimina will talk us in Albanian a bit how the process of donation and how she felt about that time and from personal experience. Kështu që faleminderit Azimina edhe një herë. Jo, s'është shumë. Ne kemi për detyrë, jem sikur Ciceron që çdo kush që vjen, historinë e kësaj shkollës më ia tregu që janë të interesuar. She says that she feels obliged to be a guide and to tell the story to everyone who comes here and takes the will to actually know the story of this house and everything that went on during those times. Ku dush? Qysh dush? S'ka lidhje. Kjo ka qenë shtëpi për me banu. Atëherë forcat serbe i qitën për shkollë në Zonca. So this used to be a house where people lived. It wasn't even meant to be a school. But then the Serbs, the regime started to abolish the Albanian education system. Kështu që baba duke ndëgjuar lajmet dhe duke parë se çka po ndodh, ne si familje u mbledhëm bashkarisht dhe bisedum dhe vendosëm me kështu këtë shtëpi shkollë. So how they decided to actually make this house a school was that her father was watching the news and the family gathered, as it is a custom that the family gathers when they have decisions together. And they wanted to do that, to make this a school. Pak ka qenë e vështirë se situata u kon çaq e rrezikshme edhe ka pas shkolla shumë që i kanë të interesuar edhe i kena pas vështirë me zgjedh kush me kon këtë shtëpi. Pyetjes tash. Because it was very confusing, everything that was going on, it was a bit a hard decision for them to make it that who is that school that is going to come here? Who are those people that are going to come here? Because there were a lot of people asking for a place to study, basically. Kështu që baba vendosi që të është një ndër shkollat e Sami Frashit. So her father decided that the Sami Frashë Gymnasium would come here. A ka qenë, Okay, a ka qenë krejt shkolla Sami Frashë, krejt Po, plas që kanë qenë aty këtë ka qenë, kjo shkollë ka filluar me 2 ndrime me punuar. So I asked her, was it that the entire school, every each class, would they come here or would just be divided? She says no, it was in 2 shifts basically, so krejt shkolla, so the whole school was here. Në fillim 2 vitet e para kanë qenë se dhomat që i ndajta me fillu me jetu, tana i kanë qenë kauqe. Edhe 2 vitet e para, domethënë zoncat kanë mësuar në kauqa, edhe mas 2 vite. Okay, so the first 2 years they had the couches and they had the furniture that every house has, and that used to be like that, and the students would study basically in those conditions, not school conditions per se. Dhe pastaj baba vendosi me një firmë t'i bojna bankat, se edhe hapësina ashtu me banka u duke nxonca më shumë atë u pranë. Kështu që një firmë e bën edhe na I bani bankat edhe këto tabelat, ditarat. Yeah, so the father talked to this company that they would support them and they would give furniture like desks and boards for the students, so they decided to do that and they basically furnished the entire house. Dhe kështu domethënë atëherë veç e mora atë epitetin e shkollës, tamam kështu shkollë sikur që janë këto shkollat e shtetit. Because of that step, this house was like it kind of became official that this was a school. This is not a house anymore. This is just a school and everyone should be here. Ka qenë viti 1990 që ka fillu kjo shkollë këtu. It was in the 1990 exactly when the school started to be more dynamic. Fillim ka qenë pak e vështirë se nxënësat e kishin një farë treme, një farë tute, se domethënë non stop na konë të kërcënuar për pushtetit serb që me mbyll gjithçysh. The family was always kind of they were threatened from the regime that they would be tortured or whatever because they were doing this, so it was hard for them to even not convince but to let the people and students know what the school is actually doing and why they decided to do it. Mirë, po na si familje kena vendosëm që për çdo që kena pas presion me vazhdu. But they decided to go on. Po. Me të pyet, a keni pas donacione? Ç'është ka funksionuar? Jo, kjo shkollë ka funksionuar vetëm për familjes tonë.
I asked her if they had donations, and only one family supported Uh, their family, basically. Për me shtyta edhe profesorat me babën morëm vendim që deri në 2 vite 3 mi pagu profesorat, mi avdhoni shumë që mos më demoralizu, atë me ardhe dhe me shku pak diçka shpenzime ju me ju vjet. So in 2 or 3 years, the family decided that they would give some money to the teachers, so they wouldn't be depressed that they're not actually being paid. So it was just a supportive step. Policia ka orë çdo ditë, na kanë presion shumë herë, vishe me 5 gavera, na marrshin familjen komplet, vetëm që mu tërhiq na pi soj. So daily the police would come here and they would take the family into interrogations. Po. Interrogations, and they would be always asked, and they was just very under pressure. Në këtë shkollë kanë 10 gjenerata janë në shkollë. So 10 generations were in the school. Po, 10 vite ka So qenë. 10 years the school was Viti 10, gjenerata e 10 ka kry vetëm gjyqëtorin e parë. Po, në gjyqëtorin e dytë do më fillun ato edhe në Prishtinë ai aksioni policor edhe na kanë përndijek. So on the 10th year, only the first semester was happening here. Basically, on the first semester, the students and teachers were here, and the second one, they were Po. Ka supu, a kanë vazhdu më nejnë? Kanë vazhdu tanaj Në objektet e tyre? Do objektet e tyre taj kanë vazhdu. Ah, okay. So on the second semester, they will already in their initial buildings. Masi o mshel shkolla, ne fillum edhe këtë shtëpi me përdor edhe si kur spitali lindjes ka qenë edhe ka qenë si shtab që për me informu për shembull për shtat zona që me plagosën e këtu. So after the school was closed, this building was used as a hospital, and it was used to gather the women and just make this. Basically, they just taught them about their hygiene and their health and how they should keep themselves healthy. Edhe ka qenë si shtëpi e refugjatëve, domethënë ka mush edhe refugjat për Drenicës, kanë ardhur për vendeve tjera. So even refugees from Drenica were hosted here. Dhe në fund dikur ka qenë 3 ditë mas bombardine, ka qenë këtu një luftë e atashme. Okay, 3 days after the bombings, this was a battle basically happened here. Unë jam plagos këtë shtëpi këtu. She was wounded here. Po, unë për veti e ndije një krenari, e ndije një po menoj një privilegj që baba jam nuk i ka lënë edhe gjenerata mu asimilu. So, to wrap it up, she feels very hopeful and the will that her father had to keep those 10 generations going. This is something that makes her very proud. Një ndër gjeneratat këtu që ka qenë edhe presidenti ati fite jaja. In one of the generations, the president Peter was here. Dhe shumë me të vërtet unë jam zhgënjur shumë për saj se me të vërtet kur nuk ka qenë me vizitu këtë shkollë. She feels very disappointed because the president was never here to acknowledge this place. Ky ndërtim që është bë me vetë iniciativën tonë familjes. So the family basically paid for the roof to keep it. Por na si familje krenohëm se falenderoj Allahun që kim poja shpenzi, po menoj punë për me bërë këtë renovim, për mos marrë deri te shkatrimi i kësaj shkolle, se na kena mujt me ndërprishje dhe me ndërtu. Mirë po është një muzej që ja vlen me. She's just explaining, I'm interpreting now, I'm not translating. She's explaining her will basically and her hopes that how they kept this alive, because they could have built another house, they could have ruined this and just made it another object or building that would basically they would profit from it. But they thought that the history, that what happened here and the lives of people that generated is interesting and something that should be remembered. Shumë nxënës këtu që kanë shku jashtë. Edhe kanë ardhur, kanë shpreh dëshirë shumë herë me bëni fond. Edhe kanë shkuar edhe në për komunën ministri që me bëni fond, me bëni mirëbajtje këtu, me bëni farë
rregullimi, mirë po gjithmonë kanë hasën ato vështirësitë prej qeverisë Burgradia, krejt. So basically, the students that studied here, the not so mature students, now they studied abroad, some of them, and they came back and they wanted to create this foundation that would help the school, but because of bureaucratic steps with the municipalities, it was hard for them to do it. A ka qenë kjo arsye pse edhe nuk ka mujtë një institucionalizuese? Urna? A ka qenë edhe kjo si arsye pse nuk ka mujtë një institucionalizu, do të thënë me kon Ë, në mbrojtje? Shumë, po nuk nuk kanë interesuar një herë kanë ardhur, vetëm një herë janë ardhur dhe mos nuk kanë interesuar, domethënë kur kanë fushata për zgjedhje, që kështu ajo gjithmonë, po. Okay, so basically the interest of these people, it happened during the political campaigns, and they never came back to finish what they wanted to start. Më ka një pyetje. Po. A mund veç më shumë me fol për bombardimin, kush pikërisht ka bombarduar, pse kanë bombarduar të shtëpi? Se e kena neve na thonë që bombardu kohë NATO-s, po kush a ka qit NATO, kanë qit forcat serbe? Jo, me 24 mars ka fillu bombardimi. Na dikon me 1 maj, kena pas këto refugjat, edhe forcat serbe këtu kanë luftu 8 orë. 8 orë kena luftu. Domethënë unë kam qenë i boj shabumet e materialës mas babët nga isha, se kumlon vetë, se im konë shumë lidh me to. Edhe, jo, forcat serbe kanë bombardu këtë shkollë. Aha, okay. Jo NATO? Jo. Se e kom lexuar se shpesh ardhat që forcat serbe me NATO ku kanë hi. Vetë me forcat serbe kanë bërë këtë shkatërim të. A kanë hin çat moment, më kanë janë konfliktu me shqiptarët me NATO. Me neve, me familjen tonë. Veç me familjen e Veç juve. me familjen tonë. Ska qenë NATO Jo, prezente? jo. Aha, okay. Se we will translate it, se shpesh lexohet që edhe NATO edhe Jo, këtu ka qenë një luftim, se na kështu mujt, po s'ka dorë zoti, se ka ne jemi familje madhe, 190 antar jemi këtu. Domthonë shihen shaj atje kur ka gjuhë golin avatori. Mirë, po na vetë jena konfrontuar vetëm me forca paramilitare serbe dhe me ushtri jugoslave. okay. Veç me ju, veç me familjen e Veç me juve. familjen tonë. Okay. Na kena marrë në lidhje që tirt me na mbrojt, a din? Me kon. Po kur or puna na veç na jena gon. Yeah, I'll translate it. So I asked her because I read it that it was a battle here with NATO, but she claims that it was not NATO, but was battle per se between the regime of Milosevic and her family. So she has a big family, 190%. So basically, her family against the soldiers of regime of Milosevic had the combat here. So the Serb force bombarded the private house schools here. Not NATO. Not NATO. No. Because Okay. Këtu është interesant se gjithmonë që kena pas presion 10 vite. OSB-ja na ka nejt gjithmonë në krah. Domthon, OSB-n e kena pas gjithmonë në krah. Çdo na kena mbri veç në stacion policor, këta janë ardhur. Domthon mos me konkon OSB-ja. Na ishin konë shkatru. Mirë po OSB-ja na ka dhënë krah shumë të madh. She's telling that one of the protection that they received that was rare were from the OSB mission. So as OSB mission visit this house several times and give support to their family and this system of house schooling. Which year was this? Till bit? Pe vitit të 90. From the 90s, the beginning of the 90s. Ka qenë OSB-ja këtu në Kosovë, atëherë ka How many students have been studying here, like on a daily basis? Gjatë ditës Brenda sa një student ditës. kanë qenë? Mrena ditës këtu ka punu me 2 ndrime, ka punu për orës 8 deri onja gjys ka qenë ndrimi parë. So there were 2 shifts in the school, so it Edhe was pi from 8 orës to 1:30. Deri and then 7 ka qenë ndrimi i From 1:30 or 2 to 7, so there were 2 shifts. kemi pas kabinetin e profesorave, domon asnjë profesor, domon tom profesorat të landave që duhet në shkollë kena pas. So they had the teachers' rooms. Kanë qenë ato Po, po. So the bigger rooms that you noticed maybe, I kena those pas used to be the teachers' rooms. dhomën e që kena marrë protokollin e ditarave, diftesave ato. Okay? So they had also this Archives. closed room for archives for the Edhe diaries. baba ka shku në Bugari, do këta në Bugari di, edhe ka ble 10 kompjutera.
Well, her father traveled to Bulgaria and he bought 10 computers. Ka qenë informatika, edhe domthon tanaj e kishin edhe praktik edhe Because they had their IT classes, yeah. Their IT classes. So they used those computers. ka qenë një knatësi e juën, ja, se me të vërtet kur e pojshe nxoncat ishin vullnetshëm me mësue edhe me ecë përpara. Na i na konë dhalo ma të knaqë me gjithse që kena pas presion, po gjithmonë kena ecë përpara, nuk kena kthyer për mas. So what kept them going basically was the students that were happy to have not just the computers, but to have an education during those times. Kena pas sigurimin vet na, i kena pagu njerëzit, i siguru nxoncat, për shembull ka ndodhur që ka pas frikë kur i ka ardhur policia, i kena përcjell edhe më shumë nëpër shtëpia kështu krejt, So they had people who served as security guards somehow. So they send the students to their homes when they felt that something They was need going to on. be safe. And who decided about the curricula and the textbooks they're gonna use? Kush ka vendosur për sillabuset që janë kriju dhe librat që i kanë pas ndoshta? Për libra s'kan pas në fakt, veç që Libra nuk kanë pas, po gjithmonë i kanë fotokopjuar, dhe i bëjshin ato ekzemplar. Kush ka bërë ato? Ato na i kena bërë, na i kena ble, ka shku baba, jo që e kam bërë, po ka qenë edhe ushtari jo që kësë, edhe ka qenë kontribusi i madh i arsimit shumë. So her father kind of donated, because they didn't have books, they had scripts, and he decided to Po, e kena ble, në Bullgari e kena ble, Keni ble atë shtupshkrurin, atë printerin e kena ble. Atëre dhe- kur kena pas printer adin, shumë interesant në tonë. Përmbajtjet e librës a kanë qenë pi sistemit arsimor shqipnis? Jo të Kosovës. Atë Kosovës. Kosova. Që kanë- Recep Osmani, ministër atëherë i përkohshëm që kam, nashta ai i ka pru libra jo, s'ka mujt me i pru për krejt, po i bika adin s'di sa këso libra, ta na i bëj shumë ekzemplar, rrit shumë Profesorët e kanë natën. mush përmbajtje. Edhe ka mush po, profesorët, ata nuk kanë pas mundësi, po gjithmonë na ta natën rrit shumë dhe sa edhe e bëj shumë ato ekzemplar për me çkit të nxonca. So actually the form of the curriculum was made by the temporary Ministry of Education that was also parallel. So they already had textbooks from the previous system that they can practice their language and culture. So they just took those books and the ministry just verified that these books were used in the parallel education system. But she's telling her personal story, but keep in mind that even that this is donation, it was a well-organized system with a temporary Ministry of Education, with a temporary Council of Professors and stuff like that. So punë donuar prej familjes, ka qenë organizuar prej jo vetëm familjes, po dhe ministrinë. Po, ministri Recep Osmani ka qenë non stop me ndjeni, domthon sa ka dosh këtë për mos më nxoncat mrapa. Përveç se struktura qysh është organizuar dhe është distribuar faktikisht skriptat dhe materialet, ka qenë mirë të organizuar. Po, ushqyqo kena pas edhe nxonca për shembull. Shumë aktive ka qenë Linda Kusia. Yeah, she's just mentioning some few names of from students who finished his school, and she mentioned the name Lina Gusia, this professor of Jetani and Gender Studies. Shumë është një ka qenë e organizuar edhe gjithmonë në lidhje këtu çka kanë pas gjithmonë ka marrë gjithë ajo iniciativën përpara, po mungon kjo, po bën kjo, e bojnë kështu, domthon ka pas edhe interesant prindve të cilët kanë pas mundësi që me na ndihmu për mos më mungu asgjë për nxonca, domthon mi pas krejt Edhe shëdia nxoncat e kanë shi shkollën? Jo, nxonca nuk e kanë fshi, po 2 vitet e para kena fshi na familja, personalisht se ishte një ndjenjë e mirë edhe tashti baba dhe i koordinoi këtë punë, ta ishte pyetje banka, ishte pyetje me ndreq këtë sallën e profesora, krejt tamam çysh u shkolla. 2 vjet i kena fshi na. Mas 2 vjet i kena marrë 2 korrila, kena pagu, edhe kena fshi. Pi buxhetit e familjes. Familje. So first she's talking that the parents of the students were actively involved to make sustainable this education system, to contribute in different ways, but the organization thinks like cleaning the school. For 2 years they were cleaning by their own, the family cleaned always the school, and after 2 years they managed to hire 2 people to keep the school clean and safe for students. And what would happen to the pupils if they were not going to this school? Would they be without education or forced to go to Serbian education? Çka ka ndodhur me ata studentë që s'kanë ardhur në shkollë këtu, kanë shkuar në shkollë të regjimit,
Jo, krejt këta studentat, na dikun çdo klas ka qenë dikun 38 deri në 40 numri studentat. Domthon asë një nxënës nuk ka nuk u konë që se ka vazhdu mësimin. Domthon krejt për gjimnazin unë po fole. Po edhe ekonomia ka qenë te migja. E di që me 2 ndrime ka punu, domthon cukru në shkollë normale, domthon këtu s'ka mungu as të mjafton, çajin kanë të interesuar. Kanë kanë kry edhe kanë She says that average class had 35 till 40 pupils in class. And she tells that this is only the gymnasium. So all the went to gymnasium before the regime started, they all transferred here because this is the one that was organized immediately after. And she also mentioned that one of her family relatives had economic gymnasium down, a little bit down, and there had also big classes immediately. So all the pupils who didn't mention to go to the school before, they just transferred automatically here, and they had the chance to just move on with education. Edhe shkolla ekonomike dhe shkadrëria është parë te migja, gjimnazi ka qenë këtu. Kena majtë mbledhje, se gjithmonë baba është kujdes që mos t'jetë ndonjë nxënës jashtë shkollës, kena majtë mbledhje edhe kena skip pamfleta, që kena bo thirrje që u qelë shkolla, kem sigurimin, kem tonat që mos të jetë ai nxënës jashtë shkollës. So she's just telling us that after the regime started to occupy the spaces of the schooling, that her family immediately, when they officially recognized her house like a gymnasium, that they started to do flyers and sharing information to the whole city that the school is opening here, so nobody will not be notified. So the part of sharing information was really good organized. One last thing, how does she comment on the fact that the institution and the broader public is ignoring this place? Ju pyeta një pyetje të fundit, do thotë ndaj koment ose mendim I juvi pse institucionet nuk pe shtinë mbrojtje edhe pse s'e morrin si një kujtesë që historike që ka ndodhur këtu. Pikë e parë jemi në një situatë që e shumë përshë dhe populli krejt. Mirë po, pika parë, po thina pet është mësurja dhe gjenerata I në shkollu. E kanë rritat qëllimin e vetë. Jonë sot profesora, doktora, që po dijone, e suksese, për këtë që se shkollin, më të kalëzu drejt, jem shumë dëshpër. She's saying that a lot of people who are today in a position of power and decision making, politicians, doctors, professors, intellectuals, they had education because precisely of this house. All a generation who finished their schooling here because of this family. And she feels really, really sad those people today don't want to recognize a place that gave them education in the time where they didn't have none. Shpresoj se me çdo parti që I kem, unë nuk besoj që shpollet, po shpresoj shumë njerëz vinë njerëz ka qenë Vjusa Asmani deputete LTK-s, Ilir Deda ka qenë, Lumina Baxhiku ka qenë, edhe janë shumë dëshpëru pse ky I vetmi muze në Prishtinë që dhe gjenerata janë shkollu, mos po shkollë muze. She says that for these parties that are today in a position of government, she doesn't believe that these parties will ever do some kind of revolutionary movement. She doesn't trust them, but she tells that some politicians individually came here, like Ilir Deda, Vjosa Asmani, but she also tells that it makes just, again, really, really sad because the system through 7 years had raised 10 generations. Edhe tash ky renovim që u boj familjes, po tash do të vetë verën që vjen, tash që të vjen vera, na do të qesëm atë murin që dohet, se tash I kem pikat, të do të bojmë një lloj farparke vetë me investimin tonë. Se po vinë, tash edhe këto ne kena bë tash që një vjet u bë që e kena ndërtu, por me prit musafir se po vinë, jo vetë ju po vinë gazetarët polonistë, Amerikës, Kanadës, s'ka vend që s'vinë, edhe janë të interesuar me bërë një film dokumentar
e din Linda Gusia. Mirë po na ti kena shty për shkak se do merrem me ti me bë edhe një farë lloj si me ndreq që me pos edhe kur të me këshyr me pos She says that she cannot more wait any kind of institutional support since the place was recognized by other people, not by the institution. So many activists like us or researchers come here. So she has a plan for 2016, again from her budget, to build some kind of park here, some kind of walls to protect it. She said that this house that she built, again her own budget, was only for a year ago built here. And she also mentioned that she's really happy because next year they're doing a cooperation to make a documentary movement of this part of history. Dorë, mrena kena me bëha, du të me do bordlog, banka ta ashtu shqys qenë, po du të me pastru që për shembull edhe pak shkollë me ndërtu, që me hyp ma let atë se domon kjo është e sigurt, kështu është e fortë, se na se kena lanë me rob borë shumë. Viti I parë, dytin e pomë që s'po vje kërkush, atëre fillum na, se veç filloj pak në altë adin me hi ujtë edhe ishon po shkatruhet krej. Edhe tana e në gjitë e borëm këto, tash po dojmë do shkollë që ajo pjesa që gjitën në për banka aty. Ato I lojmë që është të shqyën po bërlugën pak me ikse dhe ku pak, me pastru, do këso karrika këtu farë ullësi që verës vinë, po shu e me bani farë, keme vendos na nuk jemi më shi na, shumër ka qenë shpenda Ahmeti, shumë kom pas besim ato. Dhe vërtet më shgënjë për ti. She says that they need to clean the whole building and they need to repair the stairways because it's not really safe, and that they need a lot of things to renovate it. She told us also that she cleans multiple times during the winter the building because she was afraid that the snow will destroy or damage the building. She also says that the mayor of Pristina, Shpenda Ahmeti, which comes from the Vendosja party, has visited several times the school, giving promise, but he never really implied any, and that she feel amazingly disappointed. Jemi një familje e madhe, edhe dikon janë 3-4 vota. We are a big family, an amazingly big family with more than 3 or 4,000 voters. Vin krejt partite, lusin amana, edhe unë e kom dalë dhe kom thonë jem antipolitik. Well, per se, because we are a huge number of voters, a lot of parties visit us, but never does anything. So we declare like anti-party family. Na nuk e kena ba, unë për veti na krenohem familja, se është vinë shumë aden, pse, jënë të zhgënjë. I binë për shamë fëmijët, thonë që ku kena mësu, aden ka pas rast që e ka pru një nxanse. Fëmijën këtë edhe ka fillu aja me qajt edhe I shkon, edhe po bënë, pse mali ta nuk e bojnë historinë e kësoj shpije, ta me folna për historinë, po shkojnë a folna për tira, ku kemë historinë e muzejt. She says that she had that the memories of this object is kept by some of students who still visit this building like an adult. She tells that one of her students that finishes the gymnasium brought his child here, and she was explaining, oh, you know, your mother, I like your mother, I finished here the high school, and her daughter started to cry because she didn't know that her mother finished in this way the high school, and she asked her mother, why are we not remembering this part of history? E do në asë mirë më shumë, na brejnë një dërgjë pse nuk, se ty do të cicerorit ashtë, unë për shemë personalisht do të me këqyr, kush vjen, kush jenë që për shemë me jasë fjegu atë. Do të mu angazhu për shemë me shpall, me restauru, me shpall muze, 2 punëtor, një paradite, një mazite, se po vi vizitor shumë, ka këtë, si do mos verës. She says that many people visit this place, even though it's not officially a museum. She said it's very difficult because she lives next to this house, and she comes like she saw us, but there is no museum status. She cannot employ any official cicerons who will guide us through the museum. So when people come to this house, many of them lose the chance to be guided precisely because it doesn't have a museum status. So she hopes that she at last will have 2 employees that will work through day to guide people like us. Mirë se ardhen jene, besoj që 8 verë, besoj ishtë Allah vjene, i mrena pim
Pije, ullëm, edhe bojmë histori që më në alaka, histori këtë... Tu të më kanë dzu ma shumë se ko, adem tash me nis me fillu, është një detaj kështë ta mon me fillu histori, është edhe një klasik për një, për shembull, çish kanë vepru në zonë sa ditën e parë, çka kanë bë, kur e kanë po shtëpinë, çush i një dhe çush i kanë moj kpuca, çush i kanë orë taj vullnetarë, çdo javë për shembull me fshi gjama, adin ka qenë një ndjenjë e madhe, adin një farë, po du me thonë, po është një histori zë po, mu ju falenderoj shumë, më vjen mirë shumë, besoj që 8 vjet, inshallah vim, edhe gjojna ma mirë, edhe verës, edhe ullëm, edhe ka edhe shkolla që i binë zonë sa të vogël, shkollës fillore këtu. She really hopes that we will come also next year when this planning of renovating this part of the building will happen. She's really happy to welcome us again. She also say that this battle of remembering this place will finally end and we will all have a chance to come here and to say, yeah, this happened and this is official history that happened to these people here. Very And good. once again, she's really happy that we are here. Yeah, yeah. Thank you very much. Okay.